Jo, vlla, tash ma keq. Ma keq tash. Pra për mu pa, ma mirë se shihen, edhe nuk ka që mi thonë prindit as nonës, as adin si e morën qafë, më fejove që tu, a diçka. Tash kollaj, pi qesim qikat, unë dy kum pas, si mi kanë lyp, i kum qitë jenë pa me djem, a po pëlqeni, as po pëlqeni. Këshyrni mirë, nuk pëlqeft, thuni po, mos ju pëlqeft, jo, s'ka të një herë po, herë jo. Pi gjajnë vetë, tash zbalazëm, tash po shkojnë në shkollë, Prishtinë. Në Prishtinë, në Stëve, ku po shkojnë në shkolla, po bëgenisën. Ja, mirë, mirë, shumë ma mirë. Se po thonë edhe qashtu që e jetë më kalu me femën. Se të një kurgjo, të një po shkon të burri, piki obligimet, fëmija, punë, ndrysh. Ndërkohë, Hatixha thotë se nuk po i pëlqen fare fakti që të rinjt po braktisin vendin. Madje, ajo tregon se edhe djali i vogël aktualisht gjindet jashtë Kosovës. Për këtë gjë thotë se ka gisht edhe ajo vetë kur ja gjeti nusën. Ja djalin e vogël e kam në Belgjikë. Që sa ka shku? Ka shku që 12 vjetë, 15 vjetë që është të po. Sa vjet i ka pas kur u shkua jani? Djalja i ka pas, për sa kom harru s'di, 25, 25 vjetë. Kur u kthym pi lufte, kthym pi Shqipnije, këtu erdhëm, krejt katuni i djegët, shpija, krejt, kurgja. Nejse ja nisën pak më punu, djemt, jo një qajtore, jo pak në pej punej që ky vogli, këta dy i herë qelin një qajtore, një 6 muj, nejse patën mirë fitime. Tani shkoj që ky djali vogël në peje, rroga e vogël, e Allah, veç du më shku jashtë, veç du më shku jashtë. A të bëj këtë qefit ja u mërzit që që Jo, la i mërzitsha. I thejsha, ma, moj nanë, se s'mund është më ne jashtë, se mërzitesh. Ja, vëlla, du më shku jashtë, du më shku jashtë, veç mi gjetë një qitë me letra. E unë ke kysmet ja gjeta vetë. Kesh një dasëm, të një qikë e miqë tem, Trstenik. Ajo, pa dasmën, shkova me motër bile. Na thirri, kur i ka pas ata nipat në Belgjik. Që i qika e miqë si pat nipat në Belgjik. Ata nipat kënë dasëm me gra e me qika e me mu që e qikë të një më pëlqej. Qysh e pe mas pari? E pa vandasëm të këcy. Edhe veta aty dikon, se kuja që ke qikë, thanë, i nisha unë pak ata nipa, se qikë s'miqë se din, tha qika e filanit. Edhe që aty hina unë, tu fol me qikë, fole me qikë, fole herë me motrat veta, është qështu, qështu, po kam qef, ka emnin në Valmire. Tha, vallaj, nejse, që po ta thrasim flet me ta. E ma afrun, shku tu ma afru, tu ma afru, edhe fola me ta. Qa i the? Thash, kam qef, thash, për një djalë, po më pëlqen temin të voglin. Pak na nish në ata. Tha, valla, unë jem e re, tha, s'du, u martu. Tjere. Tani qashtu him, hajt. Shkum, djalit i pëlqej, veç mu bo. Tani na him qështu me mësit. E pe lypim. Valla një dy vjetë a tri me nëzë na dhamë, se jo e re, jo, qashtu po fati na dhamë. Pa e din qysh, se s'kisha qef më jek dorë, ishin familje mirë, e i nishim, se s'po din njeri as ku po fejen, as ku qashtu të fare. Qika e mirë, na pëlqej, tani qashtu hajt sot, hajt sot. Djali edhe ish në punë në pej, se vanej ke fort, bëllë vëlla i mërzit. La bëllë edhe fjallin kur ja kem, ma kanë prua, kem pa bo si banket qëtu, la ham cesha, ham kojsha, e desha si shkoj djali. Jo, po të kallzoj kajt, erë dita mu nisë, u mërzita bëllë, po s'kishe që më bë. Ajo mërzitë, na u mërzitëm. Tash unë jam me djalë të madh këtu, ky i ka tre djem e një qikë, burrin e kam. Hatixhja është e prekur shumë edhe për faktin se si rinia e ditëve të sotme po braktisin prindërit e tyre. Me plot gojë thotë se edhe dashuria dhe respekti mes njerëzve nuk është siç ka qenë në të kaluarën. Rinia, nuk jem për më shku jashtë. Sa të muj u bërtas, djemve djalit. Kqyrni mësoni këtu, rrini këtu në vend ju, se në gurbet është vështirë. Në gurbet shumë është vështirë. Këtyne po ju duket parja, po ky djali si e kam, thot po kujtojnë paren si e marrin badihava. Po bukur zor me fitu dinajnë, po a dal kush a dal, tash qysh mu kthy. Po këta t'rijt po kanë qef, po shkojnë, se mirë hiç jo. Valla qashtu vështirë. Keq shumë, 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 shumë. Që unë e kom plakun, ky unë i thom bile a din ka herë jepi gajrat, thom, hajt se s'ka dert edhe më nej vetëm, e që ju, ky djali ma nuk është shkue, se ka mujtë edhe ky më shku në fillim, masi u martu, ka lind djalin e parë, ka, i ka arë shanca më shku, ka thonë, jashtë, kur s'shkoj mi lonë në në babë. Edhe na ka nej me neve, katër djem i ka i qikë, ka punon të në shpi, mirë shumë.